Përshëndetje të gjithëve. Mbrëmë Shqipëria nuk organizoi thjesht një koncert. Shqipëria organizoi një ngjarje që falë kanaleve sociale dhe famës globale të protagonistit u bë në çdo cep të botës një lajm. Por në Shqipëri zakonisht këtë herë edhe më shumë se sa zakonisht, arsyeja dihet, ngjarja u bë një motiv i ri dasie shumë të egër, ku një furi dhune dhe marrëzie u lëshua kundër një koncerti. M'u bë një jetë që sa herë jam përpjekur të bëj diçka të bukur, diçka ndryshe, diçka të re përmes projekteve publike, kam dëgjuar të njëjtin refren. Populli s'ka bukë, s'na duhen fasadat, pensionistët po vdesin, nuk do hanë plakat, varfëria është në kulm, s'duam koncerte. Dhe pas klithmës së kundërshtisë, fillojnë gjithmonë llogaritë absurde. Me kaq lekë, do të merrte kaq ky, do të merrte aq ai, e me radhë, e me radhë, e me radhë. Në pamje të parë, kjo qasje duket sikur ha debat. Dhe demagogët që mbushin pasqyrat e kanaleve sociale me çehret e vrerosura për popullin duken sikur po thonë diçka që bën sens. Po në të vërtetë, përtej hipokrizisë tyre, që është marramendëse, ky është një keqkuptim themelor mbi mënyrën se si zhvillohet një vend dhe se si rritet një ekonomi. Sepse zhvillimi nuk është një bukë me një madhësi fikse ku çdo euro që ndahet për një koncert i hiqet një pensionisti, i hiqet një të sëmuri apo i hiqet një nxënësi. Zhvillimi është aftësia për ta bërë bukën më të madhe që në ndarjen e saj më pas të ketë më shumë për të gjithë. Dhe koha e ka treguar këtë qysh me rilindjen urbane, e cila ndryshoi energjinë e qyteteve dhe krijoi një reaksion zinxhir zhvillimesh shumë pozitive, ku nga ngjyrat u kalua tek forma, nga forma u krijua një zinxhir i ri zhvillimor. U rrit konsumi, u rritën të ardhurat, u rritën investimet, u rrit punësimi dhe patjetër u rrit edhe ekonomia së bashku me pritshmëritë. Prandaj pyetja më e rëndësishme nuk është thjesht sa kushton, por edhe sa vlerë krijon. Një shpenzim mbaron në çastin që ai bëhet, ndërsa një investim vazhdon të prodhojë vlerë edhe pasi është bërë. Një koncert madhështor nuk lë pas vetëm një shenjë të bukur në kujtesën e atyre që e shijuan. Ai lë para në arkat e hoteleve të mbushura, të restoranteve plot, të kafeneve, të dyqaneve, të sipërmarrjeve që merren me transportin, që merren me sigurinë, me teknikën, me logjistikën dhe patjetër të gjithë atyre që bëhen pjesë e organizimit të tij. Ai krijon fitime për biznesin, krijon mundësi pune për njerëzit e angazhuar, duke mbledhur njëkohësisht edhe të ardhura për shtetin përmes taksave mbi atë vlerë të shtuar, si dhe miliona sy të drejtuar nga Shqipëria. Ai i tregon botës se ky është një vend ku edhe kur ka protesta, ka mikpritje, ka siguri dhe mund të organizohen ngjarje të mëdha me pasion dhe me profesionalizëm. Një vend i lirë, demokratik, ku s'duhet të kesh asnjë droje që të vish, të pushosh, të rikthehesh dhe të mendosh të investosh. Parafytyroni se si ka shkuar ky mesazh tek ata të huaj që kanë rezervuar të vijnë në javët e muajt në vijim dhe ndërkohë ishin duke menduar anullimin e rezervimeve për pushime për shkak të protestës. Siç ndodhi në qershor, ku pas një maji fantastik, prurjet ranë, duke e goditur në fakt ekonominë e shumë familjeve që jetojnë me turizmin. Dhe merri me mend tani se çfarë impakti negativ do të kishte anullimi i koncertit më të madh që Shqipëria ka organizuar ndonjëherë. Po jo vetëm për turizmin, po edhe për investitorët e huaj. Sepse investimet e huaja nuk shkojnë thjesht aty ku ka ligje të favorshme dhe taksa konkurruese, po shkojnë aty ku në radhë parë ka besim, ka energji, ka reputacion, ka ambicie, ka siguri pa diskutim dhe ka një shoqëri që beson tek e ardhmja e vet dhe që ka guxim përditë ta shohë të ardhmen me një sy të ri. Askush nuk investon në një vend që ka frikë nga vetja. Kapitali ndjek në radhë të parë besimin, pastaj sigurisht bën dhe llogaritë e fitimit. Qytete si Viena, Londra, Parisi apo Singapori na i kanë zgjidhur me kohë e me vakt dilemat e ndarjes së bukës zhvillimit, duke u bërë lider të industrisë, kulturës, të sportit dhe të argëtimit. Ata konkurrojnë për të sjellë artistët dhe eventet më të mëdha të botës, sepse e kanë kuptuar, e kanë testuar dhe provuar prej kohësh që pyetja e duhur nuk është sa kushton një aktivitet kulturor, por sa ekonomi gjeneron. Sa turistë, pra konsumatorë tërheq, sa investime frymëzon dhe sa prestigj ndërton. Shqipëria e sotme nuk duhet të pyesë vetëm um, sa kushton. Shqipëria e sotme që synon ligën e kampionëve të mesdheut turistik, duhet pyesë me patjetër sa vlerë krijohet nga ky investim. Dhe mos e harroni që ka një varfëri shumë më të madhe dhe shumë më të rrezikshme për një vend sesa mungesa e të ardhurave të mjaftueshme. Varfëria e aspiratave. Për një vend dhe për këdo. Kush është i varfër në aspirata, është i dënuar të mbetet shumë më mbrapa se sa mundësitë që ai realisht ka, si vend apo si individ. Kush e sheh çdo ide të guximshme si të nxituar dhe kush e sheh çdo sukses si të dyshimtë, nuk e lufton, po vetëm e ushqen varfërinë. Varfëria nuk luftohet duke mos bërë koncerte, po duke bërë edhe koncerte. Sepse një vend nuk bëhet kurrë dot i pasur duke menduar vetëm për barkun e jo edhe për shpirtin. Mirëqenia rritet duke krijuar vlerë, duke tërhequr kapital, ide, njerëz dhe mbi të gjitha duke qenë aktor protagonist, jo spektator pasiv të botës ku jetojmë. Pensionet nuk paguhen nga pesimizmi. Spitalet nuk ndërtohen nga refuzimi i çdo nisme të madhe. Mirëqenia nuk lind nga zvogëlimi i ëndrrave. Ajo lind nga guximi për të parë më larg, për të synuar më lart dhe për të krijuar më shumë vlerë, duke pasur kurajon gjithmonë për të guxuar më shumë. Dhe tani edhe dy fjalë për 4 milion eurot dhe për ata që bëjnë sikur nuk kuptojnë. Dhe ndërkohë që hedhin pa pushim helm, helm, helm në veshët e njerëzve, nga pensionistët deri te më të rinjtë, duhet të ekspozohen përpara faktit se po, ato 4 milion euro ishin investim. Po, ishin një investim i bërë në minutën e fundit për të shpëtuar investimin shumë më të madh për Shqipërinë, për ekonominë e Tiranës dhe për mijëra njerëz nga mbi 80 vende të botës që i kishin prerë biletat për të ardhur këtu dhe mbi të gjitha një investim për të mos hapur një plagë të re mosbesimi ndaj një Shqipërie ku i kanë sytë të gjithë dhe ku do të mbajë fjalën që i garanton të gjitha aktivitetet ndërkombëtare dhe i garanton qytetarët e huaj që vijnë në këtë vend. Por e vërteta e 4 milionshit është edhe më e plotë se sa kaq. Është edhe më e plotë përtej asaj që bëjmë ne, sepse ato 4 milionë euro nuk do kishin dalë nga arka e shtetit, po të mos ishin bërë kërcënimet, shantazhet, fushata e bullizmit dhe histeria e dhunshme e rrjeteve sociale, ku një pakicë njerëzish kujton se mund t'i imponohet me terror gjuhësor një vendi të tërë, qeverisë, sipërmarrjeve dhe kujtdo që nuk mendon si ata që e mishërojnë atë pakicë. Po si mund të lejohet kjo? Si mund të lejohet kjo në një vend demokratik? Fut një qeleshe në kokë apo lidh një flamur në qafë dhe merr peng Shqipërinë në emër të popullit? Ndërkohë që populli dihet shumë mirë se flet me votë, jo me sharje, jo me kërcënime, jo me dhunë dhe shantazh përmes gojës disa zëdhënësve, të cilët në rastin më të mirë janë llapaqorra të paditur dhe në rastin më të keq janë aventurierë të kapur. Po po, të kapur. Prandaj nëse atyre dhe pastaj kujt i ndjek ata nga pas u dhëmbin ato 4 milion, le t'i kërkojnë fillimisht llogari vetes për klimën e dhunës që kanë ushqyer nëpër kanalet sociale, sepse 4 milion eurot nga arka e shtetit nuk i nxori koncerti, po i nxori sulmi. Agresioni i verbër për ta shkatërruar koncertin. Protestat janë një burim energjie për demokracinë dhe respektin për institucionin e protestës unë personalisht dhe kjo shumicë qeverisëse e kemi dëshmuar që në ditën e parë dhe do ta dëshmojmë gjithmonë. Por nuk ka asnjë shans që ne të pranojmë t'i nënshtrohemi dhunës, kërcënimeve, shantazheve, apo koreve linçuese që të kujtojnë ato sheshet e mesjetës, me turmën e ekzaltuar që i gëzohej spektaklit të linçimit dhe të vdekjes. Po ashtu nuk ka asnjë mundësi që unë personalisht të pajtohem me idenë se në Shqipërinë e vitit 2026 qytetarët duhet heshtin, artistët duhet të tërhiqen, sipërmarrjet duhet t'i paguajnë haraç një turme dhunuesish online, të cilët me verbërinë e tyre dhe me mbështetjen e shumë profileve fallco të kujtojnë gardat e kuqe, gardistët e revolucionit kulturor në Kinë. Edhe një gjë me rëndësi në mbyllje. Angazhohen tufa sorrash dhe laraskash për të më akuzuar mua se po sulmoj popullin që paska dalë në shesh, se po shaj rininë që qenka zgjuar, se po akuzoj emigrantët që po kërkokan llogari dhe me radhë dhe me radhë dhe me radhë. Po jo, jo. Absolutisht jo, unë e kam bërë që në krye të herës dhe në çdo herë që kam folur. dallimin e ditës flamingos me natën e korbit dhe të sorrës. Kurrë nuk i kam paragjykuar ata qytetarë që dolën në protestë paqësisht, me bindjen se duan një Shqipëri më të mirë. Të gjithë ata të rinj dhe të reja që dolën në protestë me bindjen se duan një mjedis më të mbrojtur, ata familjarë që dolën në protestë për një shëndetësi më cilësore, ata prindër që dolën në protestë sepse duan një arsim më të mirë, ata burra dhe gra që dolën në protestë se duan një administratë më njerëzore. Dhe kurrë nuk mund t'i paragjykoj njerëzit në përgjithësi që duan një shtet më të drejtë në tërësinë e vet. Sepse edhe unë dua pikërisht të njëjtat gjëra. Kur një vend përparon, pritshmëritë e njerëzve rriten më shpejt sesa vetë ritmi i përparimit. Rrugët më të mira i bëjnë gropat e mbetura më të padurueshme. Lufta frontale me korrupsionin që nuk ka ndodhur kurrë më parë, e bën korrupsionin ende më të padurueshëm. Shërbimet më të shpejta, si asnjëherë më parë, 95% online, e bëjnë çdo shërbim të prapambetur ende më të patolerueshëm. Kjo nuk është shenjë dështimi. Është shenja më e qartë, më e sigurt, më kuptimplotë se shoqëria kërkon gjithnjë dhe më shumë dhe detyra jonë nuk është që t'i ulim pritshmëritë e qytetarëve, as t'i shohim pakënaqësitë e tyre si kundërshti ndaj nesh, por të ngushtojmë çdo ditë hendekun mes asaj që kemi arritur dhe asaj që ata me të drejtë presin nga ne. Prandaj po dëgjojmë me shumë vëmendje një grup i ngritur enkas qysh në ditët e para po mbledh çdo shqetësim dhe po përpiqemi të ndërtojmë një reflektim mbi të metat, gabimet, boshllëqet tona dhe pastaj sigurisht hap pas hapi do t'i komunikojmë ato me të gjithë ata njerëz të zakonshëm dhe të ndershëm të këtij vendi që kërkojnë që rrugëtimi ynë drejt shtëpisë europiane të jetë më i shpejtë dhe që Shqipëria të bëhet më shpejt ajo që ata duan, por jo vetëm duan, po dhe meritojnë.